Han falënderime tona të panumër të qofshin për Allahun dhul gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bi më të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin alayhi salam, familjen e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm, dhe mbi gjitha ta që e ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, lejoni sa me i fol 2-3 fjalë, të cilat besoj se shumica absolute e këti populli, e këti vendi, i ndin në shpirtin e vetë dhe në zemrën e vetë, 2-3 fjalë cilat kanë bojnë pikrisht me ditën e sotit, por e cila normal se është prodhim, është realitet i jo vetëm ditës sotit, po jo edhe vetëm ditëve të pak të të kaluarat të këtyre ditëve që i lam, po pa dyshim dohet i një kohë dhe periude shumë dhe gjatë, e që në esencë, pa dyshim se është prodhim ma shkurt i duarve tona. Dhe prandaj, nuk ka dyshim se dita e sotit është vërtet ditë e veçantë për tërë popullin, kisha me thonë edhe për tërë kombin, jo vetëm këte që jemi në Kosovë. Dhe prandaj, shpresojmë që vërtet edhe opozita, kisha me thonë, edhe pozita, të jenë të përgjeshëm edhe të dinë se vërtet Kosova është mbi ta. Kosova është mbi gjitha partitë që ata i përfaqësojnë. Kosova duhet me qenë për okupim i së cilit prej tyre para se tjetë i masës së thjesht e cila në esenës jena duke po se bidh një la shumica me gjithë e këti populli është ajo e cila e ka dertin e të armës të vendi, e ka dertin e mirëqenjes edhe aspektit të siguris edhe vlazrimit e bashkimit e aspektit dhe të mirëqenjes së vendit së pari po edhe këti populli i cili e dim fort mirë se vërtet me shekuj ka luftu për ta përjetu dhe thët atë që e kemi përjetu dhe thët para 8 viteve, atë që jemi duke dasht me kompletu, me thonë me plotësu inshallah, e cila pa dyshim se nuk bëhet me sigurin ndoshta me atë që ka është duke bërë edhe pozita edhe opozita për fatë të keqë. E lusim Allahun xhaleshan që vërtet t'i thirin mendjes ata sot, e ta kenë vërtet dertin e këti populli, ta kenë dertin e kësaj Kosove dhe ta kenë ma shkurt, pra dertin e asaj se qka po lojnë për generatat e reja, qka po lojnë për fmit e tyre e mandej dhe fmit e gjithë kësaj Kosove. Nuk ka dyshim se vërtet jemi në momente jo të thjeshta edhe jo të lehta. Dhe prandaj, vërtet ata e kanë bërsh me ju këthy shumicës e popullë, i cili në esencë asë që i ka votu asë njëndën palë, apo tjetërën palë. Ishdash që vërtet me ju këthy pro sovranit, e sovrani këti vendi është populli, është hëtë kykom, e që vërtet, po themë se, inshallah, besoj se si që kemi reflektu edhe për para, si që kemi ditë vërtet edhe në gjendje shumë matrana me usil, edhe me marrë vendime, besoj se do t'jemi në gjendje, inshallah, edhe ditën e sotit me kalu, gjithmonë duke u thirë në atë që vërtet të gjithë jemi shqiptar, të gjithë jemi vlezër, gjithë e kemi një kauz, të gjithë e kemi një preokupim, edhe besojmë se inshallah bidhnila drejt ati preokupimi jemi duke shku, po edhe inshallah dënë Zotë Gjeveshanuhu, e kjo nuk bëhet eventualisht me trazira e me gjera cëlat, po them që e dim se ndoshtë edhe ka mundësi, e që na e dim se sot nuk është vetëm pozita dhe opozita sot në shesh, nuk janë vetëm partit tona politike sot në shesh, e dim se ka edhe shumë të tjerë që nuk janë dojnë të mire në këti vendi, e dim se ka edhe shumë qarë që tjera që me siguri sot i kemi prezent në mesin ton, dhe prandaj vërtet këta politikan ishdasht me këqenë shumë atë përgjeshëm, edhe me ditë se vërtet nuk janë vetëm ata të cilët janë duke e prodhu këtë realitet, por dhe ta din se vërtet mund të nadel citata prejdore e për cilën pa dyshim se këta kanë me qenë përgjes, edhe para popullit edhe para Zotit. Pra ndaj po them, vërtet ishdasht të thiremi në kulturën, në traditën tonë, të thiremi në fejnë tonë, të thiremi në Kur'anin tonë i cili vazhdimisht në thret edhe thot në surën Ali Imran ajeti 103, Allahu Gjeleshanu porosit edhe thot, wa atësimu bi hablillahi gjemian wa la të ferraku, bashkohuni që të gjithë ju për litarin e Allahu Gjeleshanu e mos u përçani, mos u ndani në grupacione e tarafe e gjëra këto cilat kemi mendu se kanë qenë, janë movesh e kalushme e jona,
Bajraktarizmat ne shpresojnë që me qenë të kaluara më për këtë popull. Jemi ngjima shkurt me bajraktarizma e gjëra këto cilat për fat të keq po them se ndoshta aty këtu ende po reflektojnë, ende po dalin, ende po shifen. Allahu xhaleshan po na thirr që ne të bashkohemi të gjithë për litarin e Allahu xhaleshanu, për fjalën e Allahu xhaleshanu, ajo e cila është mirëqenje, ajo e cila është progres, ajo e cila është vërtet ardhmëri. Madje jo vetëm për vendin tonë, po për ymetin dhe për njerëzimin barë. Dhe prandaj vërtet, jo rastësisht edhe pejgamberi al-Islami, Aliu radiallahu anhu, edhe e kanë quajtur jo rastësisht këtë Kur'an, që është litari Allahu xhaleshanu, huwa hablullahi al-metin, wa siratuhu al-mustaqim. Ajo është vërtet litari i fuqishëm i Allahu xhaleshanu, dhe është rruga e tij e drejtë. Nëse lypëm, nëse kërkojmë një rrugë tjetër, kam frikë se vërtet nuk do të jemi në gjendje të ndërtojmë ardhmëri për të fëmijët e tanë, për gjeneratat e ardhshme. Por duhet vërtet t'i thirrim mendjes edhe t'i thirrim pra asaj që vërtet është traditë e jona, që shqiptari nuk ka ditë me qu dorë ndaj shqiptarit. Vllau nuk ngrit dorë ndaj vllau të vet. E lusim Allahun xhaleshan që vërtet sot inshallah po them prap me kalu kjo ditë e qetë. Po është mas e vërtet se të gjithë kanë të drejtë me shprehë mendimin e vetë, por mendimi dhe edhe qëndrimi edhe politik duhet gjithmonë të dihet se njëherë për gjithmonë duhet të ndiqet rruga paqësore, rruga dhe thët e cila vërtet ka të bënd me aspektin e lirisë shprehjes, e aspektit të respektimit të tjetrit, e tolerancës, e kurses i dhunës e asaj e cila vërtet nëse e silin diratu, e dim se dushman të shumë do të ndihen. E lusim Allahun xhaleshan që vërtet të mbron këtë popull shumë të përvujtur, këtë popull i cili vërtet ka dhënë shumë, edhe është ende duke dhënë, por për fat të keq ndoshta vërtet politikanët e tij vërtet shifet se nuk janë sa duhet përgjegjës ndaj këtij populli, ndaj dhëtë kalueshme së tij, ndaj historisë dhe traditës që e kemi. E lusim Allahun xhaleshan që vërtet t'i thirrin mendjes spaku në këtë çaste. E të bin vendime të cilat vërtet do ta qetësojnë popullin, do ta qetësojnë masën. Do të mendojnë për popullin edhe për Kosovën, jo për vetët e tyre e për individet e tyre. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, fastaghfiruhu, innehu semiun qareeb.